që prokuroria duhet të mendohet mirë. Çdo qytetar është i detyruar të paraqitet në organet e prokurorisë të përgjigjet, të deponoj, të jap shpjegime për gjërat që i kërkohen, por është provuar edhe më parë se prokuroria ngutet edhe çmon si fakte të mëdha gjëra që në të vërtet nuk janë të atilla. Për shembull, bëhet një akuzë për grusht shteti. Pa për të bërë një grusht shteti duhet, dihet se duhen më parë një grup kolonelësh që të bëjë një plan se çfarë do të pushtohet dhe si do të zhvillohet e gjitha. A ka prokuroria fakte të tilla? Fjala vjen për të thënë që ndodhemi para një grusht shteti edhe se promotori të gjithë kësaj është ish presidenti Berisha. Nuk jam i sigurt për këtë dhe prandaj them që duhet ecur me hap të matur dhe në çdo rast zoti Berisha duhet thirrur për të pyetur në gjendje të lirë, në çdo rast.